Izraeli dhe përfaqësues palestinez nisën bisedimet e paqes në kryeqytetin egjiptian Kairo, ndërsa është në fuqi një armpushimi i përkohshëm 3 ditor në rripin e Gazës. Tryeza mbahet në kohën kur rreth 1900 njerëz janë vrarë në konfliktin më të fundit që është përtheu në 8 korrik. Ndërkëta, pjesa më e madhe janë civil, gra e fëmijë. Bisedimet jo të drejtë për drejta, po ndërmjetësohen nga Egjipti. Sakaq sekretari amerikan i shtetit John Kerry tha për BBC-n se palët duhet ta shfrytëzojnë armpushimin për të përparuar në bisedimet për një paqe afatgjatë. Obviously you have to begin to make life better for the Palestinians. Shefi i diplomacisë amerikane theksoi nevojën e negocimit të një zgjidhje me dy shtete në rajonin e nxehtë. Now we hope this can hold. Perhaps because Israel is drawing down and pulling people out. Paqja e përkohshme është shfrytzuar nga banorët palestinez për të kthyer në shtëpitë e tyre, shumica tashmë të rënuara nga bombardimet izraelite. Veç viktimave në njerëz, dëmet materiale në qytet shkojnë në miliona dollar. Banorët ankohen se pas bombardimeve tashmë po vuajnë mungesën e shtëpive, ujit, ushqimit dhe energjisë elektrike.